the bay drink nothing. Yell, why kiki? Kapucata tijela. Je to vaš dojme kapucata tijela? Kto jam čizme? Kto jam... Kto jam kaput? Pertem bajtur brenda, që mua më mbajnë kamë shumë shumë ngrot. Jam kafe me arush me edhe me henën. Le të vazhdojmë me kapucët e tjera. Kto janë atleti, janë ngjyrë rozë dhe janë ngutë, mua më pëlqejnë shumë. Edhe janë rozë, shiko se janë të bukra, po janë pa pisë. Le të vazhdojmë me çizmat e tjera. Kto çizme janë ngjyrë rozë dhe unë i mbaj për ditët me shi. Kapucët e mia tani vazhdojnë me të motrës. Unë tani do të tregoj kapucët e mia. Ha. Kto janë kapucët janë të mia e janë ngjyrë rozë i mbaj për brenda. Jam e gdërkushe, jam të vëruara të mijat. Vazhdoj me të tjera. Vazhdoj me të tjera. Vazhdoj me të tjerat. Ha. Kto janë me të bluer, me të bardh. Kto mua i mbaj brenda, ato bari i kam në grot. Ja janë shumë të bukra, janë me arrus. E me të tjerat. Vazhdoj të tjerat. Kto janë sapat e kuqe? Unë i mbaj kur dalë për jashta. Jam pratike. Le të vazhdojmë. Kto kapucët janë roze dhe më pëlqen sum. I kam bletë të vartiki. Unë kto i mbaj për të dalë. Për të tjerët. Kto kapucët janë roze dhe të kaft. E blu. E rëmë i mbaj kur dalë zero. Jam të tona. Jam këto. Valto me kaputut të fundit. Këto kaputut janë të mija, që janë po pak të vogla, po më pak dida e janë praktike. Mama pëlqejnë shumë. Këto ishin kaputut e tona. Besoj t'ju pëlqejnë. Mos harroni të bëni like, edhe subscribe. Mira pa shëndetje.